Nxej në sport na, të edhe me çështje futbolistike, parashtyse se edhe në Van jam inkuadru në klubin Drenica pe janarit. Po. Këti vit jam inkuadru për shkak të ka ndodhur aty një po, kemi pasur vitin e kaluar kemi pasur disa iniciativa që klubit shkoi drejt privatizimit, mirë po për shkak disa problematika apo mos marrveshjes nuk është gjetur gjua e duhur që të vazhdojmë në atë drejtim. Mirë po ta ne kemi një konsolidim shumë të mirë edhe të kryesisë edhe të shtabit teknik, një organizim shumë i mirë, është këtu një entuziazëm qytet, na janë bashkangjitur shumë sponsorë gjatë rrugës, edhe kemi arritur me kriju po mendajon një ekip shumë konkurues për sezonin e ri, me objektiva dhe me ambicie shumë të qarta. Ne kemi zgjedhur një trajner i cili i përshtatet asaj loje çfarë ne kemi dëshiruar, kemi krijuar një ekip me lojtar të ri, po dhe me lojtar me përvojë, drejt arritjes së qëllimit kryesor që po besoj që gjithë ne këto e kemi, edhe ajo është ngritja në Super League. Mirë po kjo pastaj do të varet edhe gjatë rrugës, Fati pak në futbol po lojë shumë real, nuk e kam ditë këtë në fillim që Fati është koqja krucial në ndeshje të caktuar se në një moment i caktuar vendos komplet ndeshjen. Mirë po ajo që du me potencuar që të Drenica ka seriozitet shumë të madhë, është rikëthyër Ilir Veligji si president i klubit i cili e ka dhe heq klubin edhe sa ka qenë Super League. Kemi zavens presidentin edhe ajë që vitin e kaluar e ka majt komplet ekipin me financat veta. Që ka një organizim shumë të mirë si të kryesisë, si të shtabit teknikë,